Kabina elektrike në fshatin Vojnik të Maqellarës vjon të jetë e hapur dhe një rrezik potencial për banorët e zonës. Ndonse ky problem është prej vitesh, deri tani nuk është marrë asnjë mas. Siç duket edhe nga pamjet, dera kryesore e kësaj kabine brenda së cilës ndodhet transformatori me rrymë elektrike është e hapur dhe në të mund të hyjë lirisht kushdo, që nga fëmijët, të rriturit e deri tek kafshët. Banorët e Vojnikës kanë kërkuar vazhdimisht ndërhyrjen e institucioneve përgjegjëse duke argumentuar gjendjen e kabinës si të rrezikshme, sidomos për fëmijët e shkollës që kalojnë aty pranë çdo ditë. Më herët banorët kanë deklaruar se në disa raste brenda kabinës janë futur bakti të cilat kanë ngordhur si rezultati kontaktit me rrymën elektrike. A shumë rrezikshme. Telat varë, shkën fëmijët, hinë i mavi, e di se s'ka korrent. Po duhet të jetë në ta. Ka rezik, ka më se korrent ma sipër. Ka korrent pa rezik. Ma problem se është e gabin nuk ka, se dirti ka tapme, fëmijët vinë për shkolle. Enge shkolla filore, enge shkolla të dveqare, vinë për rreth gabine. Bëve ka e hinët e fjallet e dere një ujë, po ngellin në korrent. Po shqeqi si kanë pështu fëmijët pa probleme. Shirt fatit. Pak dit më par, policia e Dibrës nisi hetimet për punonjës të OSHE-s, të cilët sipas policisë nuk kanë marrë masa në rastet të ngjashme si ky Vojnikës, duke ja faturuar fajin elektricistëve dhe jo institucionit.